Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Hiqeni barkun e madh me këtë pije të fuqishme për 7 ditë. Të gjithë ata që kanë provuar të bëjnë një jetë të shëndetshme dhe të kenë trupin në ëndrave, e dinë se kërkohet shumë përkushtim për ta realizuar këtë. Shpesh, obligimet tona të përditshme dhe mënyra e shpejtë e jetesës është duke na parandaluar që të përkushtohemi shumë për një jetë më të shëndetshme. Për shkak të ushqimit të pashëndetshëm dhe të dobët, mungesës së ushtrimeve dhe aktivitetit, njerëzit fitojnë bark. Por, ekziston një pije që duket se po redukton dhjamin e bark për vetëm 7 ditë. Pija bëhet nga përbërës që gjenden lehtë në treg. Përbërësi magjik është banania. Banane ndihmojnë në largimin e toksinave, por kur kombinohen me farat e lirit, e rafshojnë edhe stomakun. Këta janë përbërësit e pijes. Një banane, një portokall, pak xhenxhefil, një lugë gjelle vaj kokosi, dy lugë gjelle hir dhe gjysmë filxhan jogurt me pak yndyr. Përgatitja. Vendosni gjithë përbërësit në një blender dhe përzijeni mirë. Pijen do ta pini për rreth 7 ditë dhe kënaqeni me rezultatet e saj.